Jam bërë 5 vite, brënda 5 viteve, tha Zoti Dumani, gjithçka do t'jetë konsoliduar përsa i përket këti institucioni. Për ka arritje s'pa? Jo, s'ka si arritje, nuk shikon do një arritje, që themi ka arritje, sepse unë po marr një statistikë që renditi e Enveradi. Ja, po prandaj do t'ja si avokat që jam, po ja. Po patjetër, prandaj ju pyes. Dështoj që ta ketë edhe parasysh nga nesër tutje që të bëj dhe një statistik si e gazetar i terrenit dhe unë vlerësoj shumë që të gjithë ju kujtohet besoj operacioni Forca e Ligjit. Në 95% të gjithë atyre që shkoi fleta dhe u bë sekuestrimi i pasurive, kanë pasuritë e tyre ju kthyen. Pra nuk u sekuestruan, vetëm 5% e tyre. Se spaku këtë. Vetëm ja ngarkoi qeveria. Qeveria nuk mund duhet ta spaku hetoi. Jo, spaku, qeveria i tha. U lo pasuritë e këtyre dhe hetoi tani i tha. Po ta them në këtë moment. Dhe spaku jetoi ato, më fal. Dhe spaku jetoi të gjithë këto grupe kriminale të fuqishme që bër korrupsioni nga policia, do ta tregoj me argumente. Nuk ka rëndësi kush e ka bërë çfarë. Aq më keq akoma një se policia e shtetit ka bërë korrupsion dhe ti do të kishe hetuar policinë e shtetit. Ai ishte një operacion. Shikoj. Skandalos. Ja, japun statistika, se a kërkove statistika. Po. Jo, policia ka quar 800 formular individëve dënuar. 800 formular. Ka marr 800 formular, e di sa ka referuar në SPAK policia nga ato 800. Atë un them, ato që janë referuar në SPAK. Ka referuar 1-4, vetëm 200 raste. Po flas 200. Pse nuk i çoi këto 600 tjerë? 200 raste, në 200 raste. U bë para zgjedhjeve. U bë trusni individëve të caktuar për të përdorur zgjedhje. Po pikërisht këtë po them. Kush çoi thesin me para, nuk i shkoi dosja SPAK. Kjo pra është vërtet operacion i forcës së ligjit. Dhe po flas. SPAKu mori ato që i çoi policia me ato punojnë. Ne ta shpjegoj. Merë statistikën të ato 200 që ka çuar. Policia e shtetit ka referuar në prokurorin e posaçme, shikojnë të 200 apo 300, unë nuk e di sa janë. Po di të them kaq që 95% atyre që u referuan në SPAK u pushuan. Po pra, dhe janë se, i ka bërë keq policia letra. Po hetoj ti pra. Nëse policia ka bërë keq, hetoj ti pra. Policia referimin ka, hetimin e bën, hetimin detyra ato policisë ia lë ti si SPAK, sepse në këtë republikë me kushtetutë dhe me ligj, të drejtën për të kryer hetime ka vetëm prokuroria, nuk e ka policia. Tani s'mund të themi duhet të honte policia, policia jepi indicion që X, Y, Z, tjetri, kanë vënë këtë pasuri, kanë ndërtuar këtë kull, këtë resort, këtë atë dhe hetohet ti pra. Nuk heton prokuroria o, eni, policia, duhet ta kuptojmë këtë gjë. Sepse do ishte skandaloze fare se do heton të policia. Tani, problemi që ndronë këtu, hetoni dhe ta shikojmë. Unë nuk e shikoj, unë jam avokat dhe unë jam kundështar me SPAKU dhe unë nuk mund të them tani që SPAKU, sepse në përburgje sot, më thoni ju, unë do të vlerësoj SPAKU dhe prokurorët e SPAKU, kur të hetojnë një grup strukturuar, apo të queni si të doni, ose 20-30 persona, queni si të doni, kur në ata të dalin 3-4-5 pafajshë. Më thoni sa pafajsi janë dhe në SPAKU. E mbajtën 2 vjet atë terziun atë të Federatës Futbollit dhe mbas 2 vjet si shkatruan jetën dhe pasaj e nxori prokuror, e nxori gjykatat pafajshëm. Më thoni sa pafajsi janë dhënë. Kjo është SPAKU është organ hetus. Unë po flas gjykatat speciale sepse çfarë vendime pafajësie kanë dhënë në këtë vend. Nuk është këta jetojnë dhe i arrestojnë persona në hetim. Eni, më thoi në çfarë dispozitash ligjore ka të vendet bashkimit evropian, po qoftë kjo edhe në kushtet në Komentën Evropiane që personin hatim duhet arrestuar. Tu biem dakord. Personin hatim duhet arrestuar, more, kupton çfarë standarde s'po ndjek SPAKU, SPAKU po ndjek standarde inkuizicioni dhe me keq akoma, se këtë do ta themi edhe këtë në publik, që nëse të lexosh ligjin 2005-2016 për organizimin funksionimin për institucioneve që lufton korrupsionin, nën gjykatat kanë pranuar që të jenë nën tutorin e SPAKU-t. Dhe SPAKU, kur një gjyqtare merr një vendim ndryshe nga ajo kërkesa që bën prokurori, SPAKU i fillon urgjent atë gjyqtarit, i fillon hetimin e pasurisë, edhe pse ka kaluar vettingun. E di që ka bërë Iliriana Oldashit këta. E dini shumë se i kanë bërë, se ju e dini. I kanë rifillon e para dhe kanë masakruar më. Pse se liroi dhëndrin e Sali Berishës? Pa e kuptoni, po kjo nuk është drejtësi, kjo është inkuizicion. Unë e di si e kuptoj drejtësinë, unë e kuptoj në këtë mënyrë. Më thoni një rast të vetëm, nëse po e marr shembullin Berisha, meqenëse është ai sot erditës. Një deputet në një vend bashkimit evropian që arrestohet se është në hetim. Një deputet, nuk po flasim për opozite, nuk po i fare pjesës politike, po i pjesës. Një deputet, po marrim Arben Ametaj. Një deputet, si mund të arrestosh deputetin më?